Nga Komisioni për sëmundje infektive në konferencën e sotme për media, njoftojnë se nuk është nevojshme të merren masa shtrënguese për mbrojtje nga virusi COVID-19. Zëdhënësi i KSI-s Zlate Mehmedović tha se është konstatuar se edhe pse ka rritje të numrit të infektimeve, gjendja në spitale është stabile dhe se Maqedonia mbetet në zonën e gjelbër. Ai theksoi se sistemi i shëndetësor ka kapacitet për të ofruar shërbim pacientëve të infektuar. Nuk ka rritje të personave të hospitalizuara, kjo do të thotë se kapacitetet spitalore janë të mjaftueshme që t'i pranojnë të gjitha ata që kanë nevojë. Për momentin sektori primar ka barë mbi për kujdesin e pacienteve. Do të fillojnë me punë 5 COVID ambulanca në Shkup. Kjo është qyteti më i ngarkuar me të sëmurët nga COVID-i. Këto ambulanca do të hapën në 5 poliklinikat më të mëdha në Shkup, në Idadia, Çair, Gjorgje Petrovi, Janis Sandanski dhe Çento. Mehmedović deklaroi se punojnë që të sigurojnë mjete, personel dhe kuadër për qytete tjera, por fokusi qëndron fillimisht në qytetin e Shkupit, pasi që ka më shumë të infektuar. Me COVID ambulantat të shpërndara do të përfshihen tërë qyteti dhe qytetarët do të mund të marrin edhe trajtim dhe përkujdese që vlerësojmë se do të lehtësojnë edhe barën e mjekëve am, por edhe shërbime do t'i bëj për qytetarët më të kapshme. Mehmedović tha se janë të hospitalizuar në klinikën infektive vetëm 16 pacientë. Nëntë janë në ndim të oksigjenit. Sipas tij, nuk do të ketë masa shtesë të cilat i rekomandon Komisioni për sëmundje infektive.